Për kësaj toke dhe unë sot për para jush kam formuar qeverinë time dhe do zbardh listën që ta shikoni gjithë të zbardhur këtu. Mi ishti këtore. Vazhdojmë pra me listën, se nuk mbahë me ujpilafi, por a gënjenë dita ditës, po ne qa jemi, ne s'pas kemi bëth për kari e qo, edhe mjë pas kemi, atëre, dhe gjoni qeverin time. Krye, ministër, Melamin Berati, këtu. Krye, zëmës ministër, qimi, syri dhe krau imediat. Krye, ministër i mbrojtjes, Bet Sulashi,